Në studio dhe nisim komunikimin së bashku, sa i përket edhe temës së ditës, sa i duket vendim i drejtë pra mbyllja e klabeve të natës, diskove, lounge-bareve, po edhe ndalimi muzikës pas orës 20, që ka shkaktuar reagimet tek artistët edhe tek ata që punojnë në këtë sektor, banakier, kamarier, pronar, lokalesh, etjerë, etjerë. Në 539 vota deri më tani, 80.5% thonë që po, është i drejt vendimi pra i mbylljes ose le të themi mos lejimit të hapjes së klubeve të natës edhe diskove. 18.2% thonë që jo, dhe thjesht 1.3% nuk është se kanë një mendim eksakt nga ata që kanë votuar deri më tani. Votoni sondazh.tv, komentoni në rrjetet sociale, ne do të marrim në këto momente edhe telefonatën e parë në studio. Patjetër që mund të diskutojmë situatën politike apo edhe problematika të tjera siç e bëjmë çdo ditë. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Ju kemi gaba herë për herë parë. Unë se besoj për të parë, besoj se kemi folur edhe herë tjetër, po më thuaj kënaqësi. Jo, se ka telefonata e parë. A, telefonata e parë, e pra. I pari fare për sot, okej, okay. më thuaj. Gjellua, për që kemi, njëre galoni. Mirë e përgjithshme mirë, ju si jeni? Mirë, tani gjë. Më thuaj. Mendimi ima dy, po? Rastet shtonë, rast pas rasti. Po? E problem është ajo që të mëllën, bon, po, zhjive më i dalë, për të një mendimi më shkjo. Cila? Për shumëll, jam 4.000 që shonë atër, 4.000 e qëtë të raste. Si? Këtë gjithë këta, dhe më thonë, shumë totalet të prekur pozitiv që qënë, jam 4.170 që shonë atër. Po? Këtë gjithë këta, si pas me dilitim, duhet të lohën. Po? Që më sotë rast pas rasti. Po? Ta duhet kapër a e që të kapët, për zapët a e që të zapët, të bërë zapa që të bërë zapë. Se për shumë, jetët statistika, 2300 të shëruar. Po? Kua din da janë shëruar ata, si përveri sa kjo epidemi nuk ka vaksin? Pra, jo, zotri, ajo thuhet të shëruar në kuptimin që kanë qënë me Covid, kanë qënë pozitiv, pas testesh e tjerë kanë rezultuar negativ. Larkë qoftë ata mund të infektojnë sërish, kjo nuk dihet, por që... Po jo, ata ka më den antitrupi, ajo është i prekur. O është tekstualisht një puna e saj njohës në geografi në kohën e komunizmit. O e o të rrashtë të i cina sa andin klipa. Je, zotri e fundit fare, je dakord që janë mbyllur këto klubet e natës, disko, është ndaluar muzika pas orës 20? Jo, dakord që janë për një. Dakord, e okej. Mirë të përshëndes. Të përshëndes. Ha, më thuaj të fundit. Përse të ka të të përshëndarin beta? Po? Fakti që ishë kam dështu nga. Përse u përpoqen, u lakën dhe në komision dhe lesë. Po? Komisioni dhe lesë që era dhe në lesë. Që a i dhe ka shkelë kushtetur dhe. Era sigurisht të atë të kërkoj falje. Okej. Mirë. Dakord, mirë, të përshëndes. Përshëndes, të falenderoj për telefonatën. Marrim opinionin e radhës, Vionit të telefononit, bëni pjesë e programit. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje, na Vlora, besoj mirë, edhe moti do mbaj akoma më mirë, kështu që a mirë, kështu ishte edhe Ylli Paka në një, ashtu po, shiko, nuk jemi ne ti, a mirë. Nuk jemi popull që respektojmë distancat e rregullat, nuk e di. Është shumë e vështirë për biznesin e për gjitha se është dëmtohen, një pjesë dëmtohen dhe shumë se vërtet. Po para jetës morë, ambi duhet ta kuptojnë se shikojmë ata protesta, thot ai, unë duhet të ushej fëmijë, unë duhet të bëj fëmijë, po të qësh virusi fëmijëve, po prindërve, po ata. Po gjikojnë një njërë ta më kujdo, mëse normale. Dhe se është normale që për mua të kufizojnë që i këtë mbyllën sa gjera, është edhim shëmbeme, po rritet në mënyrë ekstreme, se dhe nga mbyllin portat mora ndi, edhe është e vërtet. Italia vetëm po nga hapë qike, dhe po nga mbyllin dhe Italia, nga mori lumi. Jo, deri në fund muajt paga shumë të mbyllur jemi, e kështë që... Po pra nga i po temi, ne apo kemi në ekonomi, ne jemi të shkatruar dhe gjithë. Ami, dëshatë të shatë dhe diqka tjetër për këto, në rikëta të politikë, po
Shikoj që kush do ta marrë, ti po heq taksat fare, ore rroft që po na heq taksat, po si do jetojmë ora? Ju heq taksat andaj do heq taksat andaj, do. Nuk e di ky sistem, nuk e di si në spas të kujt jeton. Si si qëllon shteti në këmbë, në çfarë buxheti? Unë do të di në bas taksave, po hoqi taksat. Nuk e di pasaj të bëjmë nga salto e shteti tjetëri. Shumë qesharake dhe më dhim se sigur të afitojnë, po e mori të pjohën të nga marrë, nuk e të vërtet, të vërtet, nuk e pa që ato, po. Një mendim të shkurtër për këtë këshillin politik, apo vizitën e bashës në Kosovë, besoj e ke? Po, pra, të thash, pra, dhe ati e të gjëva unë atë bashën, ati e të gjëva që dojkën e taksën e... E rrugës kombit. Rrugës e kombit, pra. Pa hiqë ati e i këtu, të gjitha këto rrugë në majnë, dërsa për qëllin politik. Êshtë një politik e qërbu që ka thërru në gjithmonë, këtu nuk ka buri, ta mbaj njëri tjetërin. Kanë bërë ata gjepat e kanë uri, si kanë uri, i fusin për gjepat e në fund pasaj, danin e nxjerin të vëtërën si është. Lomotisin, lomotisin, na edhi neve, na... Na bëjnë e të bëjnë politikanë, do mirë. Andi, na kanë bërë neve. Politikane vetë janë biznesmene, kam thënë nuk dhe punë, dhe që vazhdo. Ok, mirë, përshëndes, të uroj edhe unë një ditë mbarë. Marrën telefonatën e radhës, votonin në rjetet sociale, votonin sondajë dhe komentonin në rjetet sociale. Sondajë.tv, shumë e thjesht për amendimin tuaj e për këtheni në votë. Mirë më gjësi? Mirë më gjësë, Andi. Të përshëndes, të lutem ke mundësin vetëm për një fjali. Andi, të lutem... Jo, mos më lutë fare një fjali. Një fjali edhe ka që ke shumë. Andi, në qoqë, me këshilin, Andi, nuk do të ndoj një me këshilin politikë. Rama si qëndroj lista dhe tapura edhe mos ketë asë një koalicion. Edhe të maj këte mos pysi asë votën asë Amerikën, asë Gjermaninë. Ramët si qëndrojë vetëm Italisë, ramët më shtetë, ramët si qëndrojë vetëm Italisë. Italia do lista të apëra, pavarësisë se ju media nuk e shpreni, nuk e di me ju, nuk mund të akuzojë televizorën e juj, për shumë media që janë nja shtetit në Itali, japin, Shqipëri duhen lista të apëra, sepse andi, sepse mu me lista të apëra, janë, ka njërë shumë mirë, ka jurista, edhe duhet putën listet e pëtetëve. Ja të bëjë qemu në Elbasan, Andi. E qërë? Êshtë drejtori postës, Ardi Demiri. Djalë ka qemë prefekt, është djali mirë. Se më stetë deputet në listën tonë e. Oke, mirë, të falenderoj, të kuptova, të falenderoj për telefonatën. Normalisht, sa dojë që nuk ke ofenduar, vje një moment, njërë në dy muaj e thojnë fjallë edhe realisht që s'duhet e thuash, por gjithësi mundohem të marrë ndë një opinion të shkurtër, po çështje etike, komunikimi në përmjet letemi etikës edhe korekt, shumë i rëndësishëm edhe në këtë program, edhe mi gjitha për ata që në ndjeki, në jo thjesht për mua. Mirë më gjesë, si urdëroni? Mirë më gjesë. Të gjë shumë mirë, Dani, unë e di që këto klube, nate, disko, ti nuk besoj se shkon, ndoshta nuk ti interesojnë, po si duke si... Andi, si të duket si vendim? Unë, Andi... Të gjoj shumë mirë. Unë e pri një kafe... Po mirë, një kafe dhe kur... Po mbaj maskë me vete, po shikoj një badaldir miletë në fjerë që e sheqoditshme, nuk mbaj maskat dhe klubet janë plot, sidomos me dërinjë të cilë qojë në orë 10 të mëngjezit dhe zënë klubet dhe nuk lëvizën nga vendi dhe ullurinë në Saliu e Luli se populli vdikë për bukë. Të tëra klubet plotë. Zotri, kur qoshin... Ato diskot duhet që ato bile nuk kam pasur urë dhe dalë në fare të hapen, por ne jemi populli që diqëm që duham të komandojmë dhe bëhemi kryeministra vetë gjithë të 3 milionët. Të them dy lafe për këshillin e ndrikullat, më falë, këshillin politik. Okej, janë nga trove pak e emrin, po më thuaj. E dje, kuptom të ishe unë Malakastrioti me Shkrapalion jemi të mishë e thua. Okej, kuptoj, më thuaj. Tani, aji Edi Rama bëri gabim të vajtja tje, sepse atë mbledhje në këshillit teknik politik e kërkoj... Ilir Meta se pa e ndër natën, se i qoj ku me një mesaj, edhe
vati u gdhi atje luli në shpinë e ti, dhe më në fund i tha Ramës, shkovri vetën atje ti ta i këshili se ne nuk do dhemi. Pro këse i thonë, shkoni qali burin timju se unë po shkojnë dasëm. Pra kjo është marzi e Ilir Mertës dhe Lush Basës të ispiruar nga Sali Berisha dhe po talen me këtë popull. Rama nuk duhet të rriket nga listat e hapura dhe koalicionet pasgjedhore, sepse Partia Demokratike e shikon që nuk fiton dot me asnjë formë tjetër do pushtetin tavolin si në 2017. Rama nuk duhet të bëj me këtë gabim sepse të humbash elektorat dhe do talë në opozit dhe nuk kthehet më. Okay. Prandaj mua më çuditë dhe ajo gjykata dije që dha vendimin e bashës për faljen e 675.000 dollarë lobimit rus. Kështu që drejtësia të ne ka degeneruar në kulmin dhe që është fundi, sepse të ne prandaj talen politikan se nuk ka drejtësi. Në qoftë do kishte drejtësi, Saliu, Luli dhe Ilir Meta, Monika në i tjetër do të ishin në burg. Okay, për vrasjet që kanë bërë dhe për shkatërimin ekonomisë që nga 1992 që tejtë. Dakor, mirë zotëri, të falenderoj Malagastriot me origin besoj edhe banon në Fier. Të përshëndes për telefonatën, marim një tjetër opinion në studio, gjithmonë pra vërtet temën e ditës e kemi për situatën me pandemin, edhe një vendim që ka shkaktuar reagime dhe protestës, sepse ka shumë njerëz që punojnë, pra mbyllja ose mos lejimi për që të hapen i klubet natës, diskove, lounge barve, siç njihen etj etj, apo ndalimi i muzikës që pas orës 20. Ju duket apo jo vendimi drejt, mund të marrë me një mendim për situatën politike dhe problematikat tjera. Përshëndetje. Përshëndetje, Andi. Mirëmëngjesi, nga na telefonon? Nga Divjaka e Lushnjës, Andi. Nga Divjaka e Lushnjës, kënaqësi, unë kam qenë një radhë para disa muaj, shumë bukur ishte, më pëlqeu. Po, unë banoj në një sat që quhet Tërbuf, ishte një komuna Tërbuf, vendi të internuarve. Tërbuf, po, e kam dëgjuar edhe atë. Më thuaj. Po. Atë në lidhje me tematikën, nëse do mos doshme që tani klubet e NATO-s në këtë situatë pandemie të mbyllen, me fjalë që të shmangim për hapin e epidemisë, me fjalë qofë në moshat e reja, po qofë edhe në përmjet transmitimit atyre në ambjendet familjare. Po? Tashmi, diçka në lidhje me situatën politike. Ma thuaj. Atë, situata politike këto ditë e fundit po atarohet aq tepër, sa që na është bërë shkak një palo kodë zjedhor. Po? Ledhja e djesë me këshillit politik edhe njëherë dëshmoj se protagonizmi politik në Shqipëri nuk mund t'i jap drejtim asë këshillit politik, asë politik barjes. Po? Të zonja ambasadore duhet ta di, zonja Kim, sepse këta lloj protagonistës e kam përfunduar mandatin e tyre një herë për gjithmonë. Po? Ka ashtë momenti një alternativ tjetër të vi në arene politike shqiptare. Po? Patë kësi sot fëndi opozitari Dashurandi nuk ekziston. Është bërësja i pazari e rëstoretit. Po? Që herë formulohet një ide, bije një ide, hipën një ide tjetër. Edhe kjo është patë kësi e madhe. Me gjithatë, ditën e njëjtë, gjithë prekte i pëndjekës politike, organizon një protest për para parlamentit shqiptarë, me gjithë prekte në sajë, të ndresa dhe rezistenca e pëndjekëve politike formuluar në muaj një shkurt, me një vendim posaçëm me gjykate, e merë organizimin përsipër të kësaj proteste, to është shoqëria civile, bota artistike, bota akademike, pa para gjykim. Okej, okay. Mirë, të falenderoj. Jemi të hapur për gjithë kategoritë që pa qesin alternativa dhe shpres për të vend. Okej, më vjen mirë, të falenderoj. Të falenderoj për telefonatën dhe të përshëndes. Jemi pritur në shtypi ditës dhe jo. Presim një tjetër mendim në studio, urdhëroni. Përshëndetje. Sa për koronavirusin, po? Mendimi tim, o duhet lënë specialistëve dhe ata të vendosin, por me këtë vendimin për mbylljen e këtyre diskove dhe këtyre, absolutisht duhet reduktuar një pjesë e orareve. Mm-hmm. Pse?
sepse dëgjova një parafolës që sa dhe e sa shumë bukur, ndoshta mase kisha ndërmend, më kopjoj se jemi larg. Gjithë kjo rini në për lokale, gjithë kjo rini në për disco, në këto zhurma të lashtarshme të DJ-ve, si ka mundsi nga dalin këto para kur unë nuk i kam frekuentuar kurrën e kurrës, por bëj çudi dhe seni themi që jemi fukarej. Jo, ne jemi fukarej në mendje. Dhe jo t'i reduktojmë po t'i mbillim, po e lëk të temë dhe hi se ti e bërem në tre të plasim për këshillin politikë. Nëse e ke një mendimi me rakë, ma thuaj. E kam me rakë, do t'a themë. Kam i me rakë sepse kur kushtetuta është bërë me referendum dhe është pakëzuar me referendum nga ki popull, ma do mëndja se ki ligjit zjedhor ka qënë që me listat hapra, mos ga bohem, më korrigjo. Në gjvit? Kurse tuta më kure aprovuam me kujdun, më stasem të njësë se kam herë, dhe... Par, në ditë të jetën dhe aprovua kurse tuta me referendum. Po. Ndryshoj ligjit zjedhor, e mes të kohës. Po. Ndryshoj. Tani, përse kjo kushtetut kur bërë me referendum dhe sa provua në populli, këta nuk ka mundësi që ta hedhën prapë këtë ligjin zjedhor, këtë kodin zjedhor ta hedhën prapë në referendum. Është shumë e lehtë. Dhe votohet. Pse votohet? Sepse populli jeton me listat e hapura. Kjo është më se mund, po 90% se supërqen këtire politikanve. Me gjitha të, do të shikoja pak me sirin tim Majtas, ose po të dojë dhe Djathas, kur qili politik më blidhe në Tiran, Lurzim Basha bën një vizit në Kosovë. Po? E ku që Lurzim Basha i s'ka asë mandat deputeti, pale më në i mandat tjetër. Më kuptove? Është kryetari partiz dhe të tretën, urdon. Jo, është kryetari partiz demokratike, ka shkuar në cilësinë. Dhe tjetë që të dojë, a i s'ka asë një vëdhoj funksioni në shtetë. Në asë një institucion shtetëror, nuk a i vetëm me rogën, qilë, me të gjitha da lakej që kishë marrën me vetë. Zotri, opozita, kushdo qoftë në opozita, është institucion në vetë. Institucion në vetë, po ati që në parlament, dhe ta bënde ligjin në foltoria parlamentit, ta dëgjonde votusi që e ka votuar. Dakor. Po e praktisi dhe iku. Dhe do kisha këtë tjetërën, do thoshja diçka tjetër për fillimin e presidentit. Kjo është paturpësia më idioteske e këti vëndi. Pse? Sepse qilohet një fëmijë që thien një gotë, një filxhan ose një xham. Dhe ai fëmija qilohet dhe fundit, i themi ne këtej katundarët, jep edhe një pëllëm e vogël. Po si jo mund të qilosh një president vendim? Që janë këto idiotizmë? Kjo është katastrofa më e madhe e këtij populli, është si do të them, domethënë është një turm rrukaçësh në këtë vend që bën si do, edhe këshilojnë një president më ndimo të lutem, ama ma thuaj, po këtë se ti më bindë që këshilojnë. Po pse, jo, nuk ka lidhje të të bindë unë, nuk të bindë do të besoj, po pse me ndonë se nuk e shkarkoj partia socialiste, hë, pse, qëfar ndodhe? Po sepse, unë këti ja kam vënë notën që kur Sali Berisha i poli i lirë Floriri dhe më në fund bëri koalicion, dhe me thënë, ajo sesari këti vëndi, që nga shpërbërja e skrapit, që nga shpërbërja e magazinave e ushtëris që u zaptua në u bën, këta ki strumullari. Këto nuk janë shumë, jo, një 4-5 veta që bëjnë dhe gjithë këtë borbul të në Shqipëri, që këta nuk kanë për ta lëshuar dhe ne i marim, jemi në minutat e primarjes. Në okej. Okay. E fundit. Me qartë, kuptova, të falenderoj për telefonatën. Presim mendimin e radhës në studio. Përshëndetje. Përshëndetje. Të dy shumë mirë, besoj e ke ulur zërin televizorit, nga na telefonon? Nga Durrësi. Nga Durrësi, po kënisi. Më thuaj, ke diçka për temën e ditës apo diçka tjetër? Po kam ajo për këtë, për. Më thuaj, po tjetër. Klubet për. Po. Tani flitet shumë për këtë pandeminë COVID. Po Covidin s'po e shikojmë si pune që moti ku na thoshim ku ishin të vegjël, gogoli, po gogoli nuk e pam ndonjëherë se ku ishte gogoli edhe pune Covidit. Zotri. Tani plazhet janë plot, autobuza plot, punët janë plot. Mm-hmm. Edhe nuk shikojmë. Unë numëroj aty një 20 fise s'ka asnjë të smur në punë, në fise, në kudo. Zotri,
Nuk të ka, nuk të ka rastisur që të kesh të njohur apo të afërm të prekur nga Covidi dhe shqyr që nuk të ka rastisur. Por në rrimën nga rruga Ura dhe kina të funeralit nuk shikojnë sa të shikonin në 2019-ën. Dhe është e çuditshme se në 2019 shikonin më shumë makina funerali se tani. Shiko, unë të them... Me këtë muhabet tani, se dime. Zotri, unë të them një gjë që një persona ose kam dëgjuar, eksaktësisht domethënë edhe pa pak njerëz, se ne themi edhe besojmë apo jo, persona që kanë kaluar edhe mosha të reja, jo të mëdhenj, edhe në një farë mënyrë i ka bërë të lef. I ka munduar shumë, shqyqyr që kanë kaluar e tjerë, kështu që duhet marrë seriozisht, ëh. Ta them sinqerisht që duhet marrë seriozisht. Mirë, derisa është bota e tërë dhe neve turmi jemi se bakt jemi në brenda në tufi jemi dhe neve ore. Po pra, kështu që ata që flitet edhe neve në turmi, por nuk po shikojmë gjë deri tani. Kurse për klubet e natës, kur janë plazhet plot, kur janë plazhet plot edhe kafenet plot, a edhe ajo të dërfederin ja ashtu bëj, të vras veten. Okej. Okay. Të bërin ja në shtëpi ato. Çfarë to shikoj vetëm telefon ato shikoj edhe televizor, u çmendën me telefona, më mirë të argëtohen që me muzikë sa me telefona, se u qruanë nga syt. Okej, okay, mirë. Të kuptova, të falenderoj. Të falenderoj për telefonatën. Fillon fëmia që 2-3 vjeç me telefon edhe nuk rreshtin. Mira, jesh problem, jesh problem edhe diskutim tjetër besoj. Të falenderoj. Të falenderoj për telefonatën. Ju duhet i drejt vendimi për mbylljen e klubeve të natës edhe diskove në 567 vota. Pra 567 është numri i votave momentalisht. 80.6% thonë që po, 17.8% thonë që jo, 1.6% kanë zgjedhur alternativën, nuk e di. Mirë mëngjes, ju urdhëroni. Përshëndetje. Ule pak zërin e televizorit, të lutem. Përshëndetje nga Shkodra. Mirë mëngjes. Kur, mirë mëngjes. Kur ka qenë era e fundit që ke qenë kështu në një klub nata apo disco apo smartment? Në disco? Po. Në disco, si më ta thonë ty, discoja... Ma disko të bukur se kena keqë zhenë, që në nëzëfë si politika në shë. Po përveç asaj, përveç asaj. Kë në kujtohet, nëse i kujtohet në kujna qillin në rikullave që ka pas teatr i Shkodrës, dikur, jeshtu u ba edhe qillin politik. Po? Ma mërmenja qillin të retë kur ka me kenë qillin për Budavajtë. Se nuk përzilë kjo punë. Pra qilin Rikova që ishte i njeri Tano Banushi, që ka kënë artisti maj mire, humoriste. Pra janë bëte gjithë politikant humorista. Humorista jo me bëte për me qeshë popullin, po këta janë humorista që bëjnë me kjajtë popullin. Pra gjdo gja që funksionën në Shqipëri, Shqipëria është si televizori me telekomandë. Ishte për para doktor Berisha në telekomandës, nuk funksionote kur gjatë tjetër, vetën që a thote aj, edhe sot telekomandë, vetën Edi Rama. Që kërkote Edi Rama më shku, po bim fjala të këshili politikë, absolutisht jo, ishte jashtë zakonshme, që aje bani, pra nuk u zgjell kërvesen, pra ta kënë qartë vetë populli në votime e në gjona, mos thojnë jena simpatizant e partijës demokratike o simpatizant i partijës socialiste o i desë i se gjonë, po thojnë jena simpatizant e Lullit, simpatizant e Edi Rams, ose të Monikës, ose kush dojnë kryetar partijëve, se partijët nuk kanë faj, kanë njerëzit kryetar, ata që u heqin, ata pa diskretojnë, jo partijët e tëne, po dhe kretë publiku në kretë gjdo gjonë, pra ambasada amerikane ose evropiane këta, kënë parasën shikojnë këta gjona, se që ka përbati në Shqipëni, nuk ka faj populli, absolutisht jo, edhe puna klubeve që do mëllën, po pse dhe në orën 8, po mos me kënë dhe në orën 10 pakten, ose 11 si për okay, tonë bota. Ok, mirë Martin, të falenderoj, të kuptova të përshëndes për telefonatën edhe jemi për të si gjithmonë. Marim një tjetër opinion në studio, përshëndetje. Përshëndetje. Ule pak zërin e televizorit, të lutem. Përshëndetje. Të përshëndetje se dhëmë, për ule pak zërin e televizorit. Po, nga Vlora, nga Vlora. Nga Vlora, kënisi, më thuaj.
Po, unë një komend vogël dua bëj për ato listat e hapura. Patjetër. Kur Vlorë janë 12 vende, 12 deputet. 12 deputet, po. Sipas asaj marrëveshje që duhet bëjnë ta, 30% e deputetëve i vendos vetë, sido parti i vendos vetë, pastaj për pjesën tjetër votohet. Në Vlorë 30% i thonë 4 deputet. Po. 4 deputet të PS-s i vendos Rama. 4 deputet të PD-s, që dhe ajo i fiton 4 deputet tu. Jo, zotri, jo, nuk bëhet ashtu llogaria. 4 deputet nga të gjitha partitë do dalin nga partitë. 2 të tretat, shikoj nëse marrim thjesht, 2 të tretat me listat hapura, 1 të tretat me listat mbyllura. Do të thotë 8 deputet me lista të hapura dhe 4 tjerë me listat mbyllura. Këta 4 do jenë nga ata që zgjidh Rama, Basha. Nga të gjitha partitë këtu bashkë. Po nga gjitha bashk një treta, po nga gjitha bashk. Si do zgjidhet nga gjitha partitë bashk? Cila partitë do vendosë? Nga gjitha... Unë kam kuptuar shumë, ndoshta kam kuptuar gabim. E kam kuptuar që se cila parti, 30% i vendos vetë. Dhe nëse është kështu, në Vlorë votohet vetëm për 3 deputet. Jo, nuk është ashtu. Një fiton LSI-ja, 4 PD-ja, nuk është ashtu. Ndoshta e keni kuptuar gabim, nuk është ashtu, se nuk ka kuptim. 2 të tretat e totalit me listat hapura, kështu që nuk është ashtu. Po se kuptoj si do jetë kështu, sepse unë do të votoj për atë pjesë. E thjesht fare për të mos i futur shumë llogaritëve, por nëse 12 deputet të nxjerr Vlora, 8 janë totalisht me listat hapura. 8 në total nga 12. 4 tjerët pastaj edhe plotësimi i kuotave gjinore që nga partitë e tjerë. Kështu që por 8 një herë janë ama me listat hapura. Llogaritja e thjeshtë, edhe unë tani nuk di ta shpjegoj qartë sepse është komplikuar. Nëse është kështu, nëse unë kam kuptuar gabim, është. Unë besoj, unë besoj. Ashtu si e kam kuptuar unë, po që ashtu si e kam kuptuar unë është. Jo, thjesht të kuptoj, thjesht një llogari shumë të shpejt, po të bëjmë edhe pak a shumë më shkëshu. Po, mirë. Dakor, të falenderoj për telefonatën, presim mendimin e radhës, për shëndetje, votoni edhe në sondazh.tv dhe komentoni për ashtu në rrjetet sociale. Mirë më gjesi, për shëndetje. Mirë më gjesi. Mirë më gjesi. Të për shëndes. Mirë ju. Urdo? Zotri të dëgjoj. Mirë më gjesi. Alo, më ngjesi. Të dëgjoj shumë mirë, nga na telefonon? Nga Tirana. Nga Tirana, po kënisi. Më thuaj, cilë është mendimi juaj? Po? Okej, Ralinja, unë dëgjoj shumë mirë, zotrin. Përshëndetje. Përshëndetje. Ju lutem mbuleni pak zërin e televizorit edhe ju dëgjoj shumë mirë. Mirë, më ngjesi. Përshëndetje. Mirë më ngjes, ule një zërin e televizorit edhe ju të gjë shumë mirë. Përshëndetje. Zotri, mirë më ngjes, pra edhe i mik e programit. Përshëndetje. Uke, do të marrë në telefonatën e radhës. E jemi të pa mundur për diskutuar me zotrin. Nga zëri, kuptova që... Mirë më ngjes, të gjë shumë mirë, më thuaj. Dëgjo, ata herojt e spitaleve që bëjnë luft me koronën, bravo i shofë, shumë mirë ka bëjnë që ka mëllë atë krybët e natës. Po pse? E kam bëjnë jenë zëgorisht mirë. Pse e kam bërë mirë? Po e kam bëjnë mirë presyë se aty e shpifet ajo korona, se që është një punë ku e shanë në kryministrin, dikush e shanë atëhere, edhe që 34 numëri i vdekjes. Sot ka shku i 113, zoti gazetarë, apo ja? E pra, përse për e bëhët e punë, mi për rimbyllja nuk bëhët më të shi, se nuk ka pare që i shteti mo të japë njerëzëve për të honër i të bukë. Kishim edhe i gjotë tjetër, zoti gazetarë. Të dëgjoj? A i Lërzim Basha vojtë për kryministrë atje në Kosovë, edhe a i s'ka të drejtë, a i nalojnë rrugën e kampit, a i presyë, presyë se a i ka 15 vjetë me vëzim gjukate, a i pronari atje, edhe nuk ka pjernone, se hodë në arbitrazh a i, e ti shumë mirë a i, pobli është budalë, e në gjënë mirë të zonën e ti, pa a i ka shku kota ti, a i nuk botë kriministë, jo sot, po se tjetë gjallë, me këti njohë, se nuk, se kemi punë me tona,
më vonë. Hajde, përshëndetje. Dakor, të përshëndes, të falenderoj. Të falenderoj për telefonatën. Marim një tjetër opinion në studio. Mirë mëngjesi. Ju lutem ulini pak zërin e televizorit. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, Ambi. Mirë se vjen, mirë se vjen. Na ke munguar, pse ke telefonuar rall? Jo, më nuk kam munguar, po më hapin me dhëtura. Historia e njëjtë, gjithmonë me akuza. Nuk e the njërë. Jo, nuk... s'është puna e akuzave, Ambi, po unë të kap dhe Lezilia dhe nuk lidhen. Po mirë, shiko, thuaj njërë një laft mirë, thuaj njërë një laft mirë, po gjithmonë na kritikon. Ja të ta them lafin e mirët. Ha, ma thuaj. Ja, ti zbote je. Okej, okay, ishte përbatut. Të gjoj, të gjoj, më thuaj pak mendimin. Ta shi përsaj përket asaj temës, po. Të sotme, për bëllën e atyre lokaleve, a i nuk ka bëllën lokalet, a i ka bëllën zhurmën, muzikat, të lokalet e kalena për diri në orën 8, po, dhe po të vishë kërë në korsë, Ambi, po të vishë korsë, në pazar i ri, janë 60 lokale. Të 60 e ka bërë podium me shumë me orkestra, si kush muzikë në ti. Një me gajde, një me fizarmonikë, një me violinë, si kush një avas më vete, që nuk dhe gjojnë fare. E ka shpinë palatë këtu përbalë pazarit, që deri më njëtë natës, pa gjumë. Kemi marë policinë në telefon, të të ka velejnë bashkia e kanë gjënë 12 natës. O e the, mozotri, a i lejnë nga bashkia e ka të mbaj gjënë 12 natës, apër, po jo me orkestë, me muzikë, gjënë kup të qëllit. Se si to si që modi edhe nata ka vesh, dhe që është shumë miza, jo të rajë gjesë të bambun. Kemi pleq, njerës të smurë, femi dhe vejgjës, që e nga gjumi. Ky një avat, po shqyqyr që e prejvi kjo këtë orkesin njerë, se po kemë ratë, po kemë mija ratë. Në okej. Ate, bravo e gjotë për ate. Dekord, e... Po kemë njësave të apura. Po shumë shkurt, lutëm, shumë shkurt. Ja ti bje shkurt, po. Tu e lisa të afra. E me koalicione, për kam dhe një tjetër e mos ma byllandi. Më thuaj. Kur ishe në zvërnet, dha një urdë nuk ka pushime. Të dalin të derë, derë më derë, të venë e populli. Po. Për kam shu i faqita të vire mua derë më derë, u pesonisha dhe 4 vitë bure grua, nuk me di një njeri në konë e karantinës, më thoshe, dhe za, ke nevoj për një bukë për një gjë, me negativ, në negat e tyre. Nuk me pa njëri derën. Pa naja ta mos dhe gabim se unë klasë du për korsë njërë. Tërë korsë, tërë pensionistat, tërë bukarendi janë shumë të irituar. Edhe si shkam të gjuar, po të vinë derë më derë këta atinë këte. Edhe në mua po të vinë, unë do të ofendoj, do të ishaj, të them drejtë. Po pëse? Të ka shri pa që të vinë. Ato të vinë në kone pandemisëra, jo të shirë që janë votimet. Pa dajë të e ka kapima e që ti drgoj të rëmë dhejrë. Falemderit, andi që më të gjove. Dakor, të falenderoj dhe unë për telefonatën. Do qëmë disa komente në rjetet sociale, se përket edhe temës ditës. Pra, ajo duket i drejtë vendimi për mbyllin e klubeve të natës edhe të diskove. Vullnet Stafa shkruan, andi mirë mëgjes, të të rilindja po të soptohet, të të babzia për të vjedhur gjithë shka në këtë, në këto orët e fundit të që i kam betur, humbje që do të marin do tjetë me madhja, thot në vend, rilindja ka vdekur bashkë me rilindësin. Filip Cungu shkruan ande, thot, shumë mirë që mbyllin pabet e natës, këto janë përhapsit kryesor të Covidit, thot, e përballojnë, thot, por prindrit e tyre, jo. Ai demokrati, thot, nga qyteti im, që thot, mos të mbyllin klubet e natës, thot, vën dy maska, thot, kur del, ky bën, thot, si trim, bjetën një njeriut, nuk ka klube nate dhe asin gjë, thot, këta i lexojnë letrat për sëmbrapti. Ismail që la shkruan, mi mbjesandi, të uroj një ditë mbarë, thot, përse përke temës, unë mendoj, thot, që duheshin mbyllur, ose nuk duheshin të hapeshin, thot, një Itali, gjitha lokalet mbyllen orën 9 darkës, thot, në basë kësa jore, nuk ka as një lokal hapur. Një tjetër opinion nga Fatmir Elezi, shumë e vonuar, thot, qeveria me vendimet e hapën komplet, thot, iku nga kontroli, ka prap aktivitetet, thot, që duhet mos duhet mbyllur, por shteti ka detyrimin financiar që t'i kompensoj humbjet e biznesit, thot, ata janë në pjesë e shoqërisë. Ladi Mezuri shkruan të mbyllën lokalet, thot, ama shteti të paguaj pronarve lekët, thot, kokër më kokër. Ok, marrim edhe një tjetër opinion edhe në pas shkëputim në pak reklama. Për shëndetje. Mirë mëngjesi. Për shëndetje.
Përshëndetje Andi. Përshëndetje, përshëndetje, mirë se vjen në program. Përshëndetje, më thuaj. Edhe unë duroj të njëjtën gjë. Po çfarë më thon Andi për lokalet? Po, për këto lokalet me muzikë. Shteti për menimin tem jo sot, po ta 30 vjet. Ka bën një gabim të madh, se çdo lloj biznesi që hapet, do të hapet me rregull. Jo si mas të rezistojnë ose kanë ambil dhe leka dhe qajt lokal ose këta asë. Pra dhe një kontrol të rrept. Po. Një lokal natët, për menimin tem, unë thëmë për jashtetë, se që a bëhat të këto shijet të qashtë, këto arëmbal. Pra bëhat lokali, një ata që janë për disko këta, si mas me dalë zhurma jashtë ambientit. Po. Këto i teket në gjysë nëse i njësë plakot, së mërë gjënveshtë muzikë si mas të rezistojnë, asë i bëhet vënë se kusha fjet, asë kusha qut, ose kusha i smur, po s'hape lokalën vend pa vend mërë. Dënë lërkë të popullatë, jo për midi qytetit ose për midi palatit, ku i teke? Po? Pra shteti, dhe e sa ka hapë, edhe në që se ka licenë, dhe të ja paguin ditën në që se amel. Po në që se ka pa licenë se gjona, për që me i pagu shteti? Po? Po i kjo i një shkret, si shkoj dëmë, aty s'ka buk me hangër, familjarët janë ka avuin, të rinja është, për menimin tem, s'pakt e 80% ka shku dam. Po, po. As pyte nën, as pyte bab, as pyte shtetë se shtetë s'kana, atëherë do vinë fatkesinat të në mëropa. Qysh në 2000, me fjallë të 30 vjetë, sa i një të shkret, jenë sëpë si shojnë nënët e veda, jo për lakolle, jo për drogë, se në ota disko, po. Unë nuk e di, asë nuk e kam, shëqirë nuk kam shkue, po, a di që përdoret atë, që njëm në prontë medjave, aty gjonat më të digjenerume. Një vajzë e re ose një djalë i ri, nuk ka buk me hangër, a të shkot në lokal natët, e se din familjari se ku ashtë, atë do hinë grinja, do të hinë jeta që janë ka i braktisin familjës, i shojnë për ditë në përshkodër, në shojnë për ditë vajzë dhe treja për rrefeve, si i braktisin familjës. Po këtu duhet me funksionu shtetë, më rëzëti. Këtu jë me hapë, se milon me hapë, shjo se nuk i plotë kushtet, për që me hapat disko, për që me hapat lokal. Po ti marë në Shkodër, nëse trektarës, në lonë në shqitë rrugët mave një kilën të mate, e lokalit delë për kokë, kur qirtit me të valim, atë shra familin, atë shra në merë pështis, asë mirë dreqire s'ka paguthët taksë. Po si në taksë me dalë me rrugët mave dhe të të arit lokali mërë. Gjithë shfarë halabakës atë të pipira ki, si ma strezi si e dhe s'ka buk me hangër. Që është nore në nadje, në 7 sahati, e din, në 12 nasë, i ke lokalet ding mërë. Në shërmë hasë së këna buk me hangër, ku merë në talek? Pra do vinë disë fatat, do vinë masë më bëmë e thonë. Pra, a i kontrolu ku shetë lakole? Oke, okay, mirë zonjë, dhe akord. Falenderojt të kuptova edhe të përshëndes për telefonatën. Mirë më gjësi, përshëndetje. Përshëndetje, mirë më gjësi. Përshëndetje, mirë dita. Mirë dita, mirë dita, mirë se vjen të gjë shumë mirë, më thuaj. Sa për temën që gini menosat për diskutim. Po? Që tonë nda ma vanë, ajo nuk ka shala kese ja punë, thamë drejten, po e përmenimin tem, ose ma mirë me thonë, përmenimin tem edhe për të gjikuhet nga disa menime të këngëtarëve, pakën qështë e djali me këngëtari, me mi emin Deda. Po, po, po. Ai djali tjetër, që shim natin së në kujtojt e emën. Ma në ta kishin pretendime dhe ty në të mdrejtin që po të dëzosh të shkëputur në për eksaj të duken të drejta. Pra, përshdi, aty në triveri dhe kërë e dira ma akua zgjell, njërështë ma të ditën e ma të siut e ma ashtë. Do të më gjithë një diçka nështë që rrugë e mesme, që ma se dëmtohen shumë një parë, po? Ose ashtu si e tha një telefonumësa, apo ali zhut ju në ato mesajët, ti të më shpërbën që e veria. Po, po? Pa, që unë një gjove, pra unë sët, një zëtë një këto në televizorin të uj, se mi heka nuk ishja taja ta kësa rrugës kombit. O zëtë, a ka baku në vaki në tonë botën që qytetari, thët, mas ma ishki ta kësë që e veri së botë. Nuk e thot qeverisë të i kryministit që jena dëmtu për e ti 109 milion euro. Po? Për e ti personalisht jena dëmtu
tonë si popull, 109 milion euro për gjykatave ndërkombëtare. Duke thënë atë ky ministër i ka të burga, s'ka i ka të këtu. Pa më thëtë nuk kishe ta rrëmës. Zotin falë, nësa jam unë gabim, por... E ke një mendim shumë shkurt për këtë këshillim politik, një 5 orë takime, prapë pa ndonjë marrëveshje për në gjë, gjitha palët ishin aty, do më dhenë, qëfar... Pa këshillë politikë kanë të edhe në me qa kena një gjuë, dhe gjuë, së më hanë, të partitë politike e kanë pas detyrim, së më hanë, që i përshdo në rëshim në të kodin zjadhore, reformin zjadhore, si qëhet, mu konsultu gjitha partitë politike bashkë. Pik, ata janë të detyrim, pra ramët është e banë vizje jashtë konsensus, si të më hanë, për interesët e përjet, në shqyri shpahime e fose, i dhe interesët e ti. Shqyri kjo konsultimin në shqyri politik është kreti duhuni, si me thani. Që gjdo gjantë bëhat në konsensus, dhe të gënosin në të regullat qata, që kërësisht që duhet misbatu gjithkush, por edhe me një vodnet të mirë, se po si e murikam të vodnetit të nërgjegja, në gjithësicilit, të sedër gjithësicilit, për dretusave, në këtë është, po si e kjo vodnetit i mirë, me baj pun të mirë, pa i si pa të shtirë, por gjithë e si, Në në gjumë të se të mësë të në televizionin të ujë kam falun që me kënë lëve kërësis partijës socialiste për ikualat duhur të rama, thonë anë në ka shohet dhe sa, në dhe përdojnë që shpreje. Okej, mirë dhe akord. Dhe shme kodin tjone, dhe shme kodin për ti, për të mërë burtësh që të shava ramin. Jo, më nuk ka lidhe me mshave ramin, po ke shumë minutat, marrën dhe telefonat atyra dhe nuk ka lidhje kjo. Numri hapur të telefonon kushdo, prandaj do më dhe, në thjesht këto dhe atë tosha, po do të flasësht marrë shkone mjaftoshme mërë. Me qipa më denë, në zdu me folë ma. Okej, mirë të falenderoj për telefonatën edhe të përshëndesë. Tani ju lutem, mendoni qëfar doni, unë nuk e heqdo të mendimin tuaj, nuk ka lidhë, ju mendoni qëfar doni, nuk diskutojt. Numri që hapur në të marrë kushdo në telefonën, unë nuk i them, keni gjorës i them, njëri tje socialist, je demokrat, je me LSI-n, je me Ballin, nuk ka lidhë, janë gjithë qytetarë. Qofë se e kja të mendim, baj atë mendim, unë nuk të ndryshoj do të, nuk e më këtu për ndryshuar mendim, unë e më këtu për gjuar mendime tuaja, probleme tuaja, shqetësime tuaja, për diskutuar dhe për temën e ditës. Mirë më gjesi, për shëndetje. Alo, mirë më gjesi, Andi. Mirë më gjesi, zonjë. Tani, para se të diskutoj për temën. Po? Unë du t'ju thoja një rast, ju lutem. Po? Si punoj zyrat e shtetit? Po. Këtë e bëj me qënë se televizioni juaj, ekrani juaj, është një dritare e hapur që i dëgjojnë edhe deputet, edhe kryeministri besoj, po edhe popullet. Po, më thuaj. Më datë 26 shkurt të vitit 2020, kam nisur të një letër, Avian Qelës, drejtori të përgjithshëm të OSHE-s, po. Që pyetja, nëse do të privatizohen, apo nuk do të privatizohen, shtyllat e tensionit të darë, sepse ne jemi pronar të oke, ku janë këto shtyllat? Po? Filoj karantina. Bas karantinës, i shkruaj letër platformës bashkë qeverisjes. Po? Edhe i them, nuk ka marë përgjigje që nga shkurti 2020-ës. Më vjen përgjigja dhe thot, ne verifikuam, dhe nuk ka ndo një letër të ardhur nga zonja Filan, se zua të bëjë... Po, dakor, po. Dhe qëfar bën, sot jo vetëm kajto, po neve sot do interesojmi në post, më falë, do interesojmi në post, nëse është njësur apo jo ku kam betur letra. Kjo letër më vjen në qeshor, unë marë kuponin e postës, shkoj në drejtorin e postës, qëndrore dhe i them si jam në Tiranë. Se më lutem, kështu është puna, shkurt, ajo më thot, përgjegjësia më thot, letra është dërzuar në datë 27 e shikon në celular. Po? Por si, thot, thash, po si t'ja bëj tani, atë bëjnë një reklamacion, po tha do bësh një letër filialit të bankës për marrjen e provës. E bëj letër, Nandi, më vjen përgjegjësia mbas një jave, letra është dërzuar,
më vjen, jo vetëm shpresa, po, po. Më vjen edhe lista, domethënë pasqyra e firmave që janë marrë në dorëzim e letrave. Kjo nuk është serioze nga zyra tani. Mm-hmm. Rasti dytë, i dërgoi shkret një avokati po, pak shkurt lutem, po. Po, ja, shpejt e shpejt, se folja i para me, folja një njëra i. Ok, bra, po ja, këto janë problemet se... Andi tini të drejt, poli, dërgoj avokatit të popullit një letër, që një drejt, andi të lukte me vektën, po. Se jam edhe unë ati mua, mësuj. Edhe një shoqa ime bire më tha, andi është niti një shoqesime, që e kam Facebook, mirë, mësuj, po. Se më ndik dhe ajo, i po. Kam dërguar letër avokatit të popullit, po, dhe avokati popullit nuk funksionon, a i nuk është avokati popullit. Fando, nuk më ka të si përgjigje një vit, Andi. Mm-hmm. Vetëm në shtator më sjem një përgjigje për ATK-n dhe sot i kemi dërguar dy shkresa për informacion ATK-s vendore, nuk kemi marrë përgjigje akoma, një në shkurt të 2019, tjetra në korik të 2019. E qartë. Që nga maj 2019, tani jemi 22 korik i 2020, unë nuk kam marrë përgjigje nga avokati popullit. Okay. A paguhet me taksa tona? Pa tjetër që me taksa tona paguhet. Mirë zonë. Jo, unë e di se unë jam juriste vetë. Po bra. Jam vetë juriste. Po ti është e mundur që ky që mban titullin avokati popullit, mos të përgjigjet në letrat që ka, ku do ta kërkojmë të drejtën? E qartë, Mediat nuk në e marrin, si që ju ka pa juve, tu për bëjë. E qartë. Mirë, besoj... Po, edhe platforma nuk punon, Andi, platforma, unë dikur mendoja se është e qeveris, por platforma, Andi, qënë ka në përzyra, do me thonë, si susha i dutit, se më vodhe kësu është. Ok, zonjë. Do institucion, zonjë. Pas ka platformën, dhe e kësem përgjigjen si Andi. Ok, zonjë. A o nuk më ka kësi përgjigje. Zonjë, të kuptova. Më avokat që poplis nga kësi përgjigje. A funksionon kësi shtet, a nuk funksionon. Ok, zonjë, të kuptova shumë qartë. Të lutem, të falenderoj, të kuptova shumë qartë, edhe të dëgjoj me kënaqësi, po të marrim një telefonat tjetër. Ke shumë të drejtë, domethënë, edhe me historinë e letrës për noshe, avokati i popullit, platforma ke shumë drejtë, ose i ke zëruar gjitha format. Unë shpresoj shumë që edhe të na kenë dëgjuar, edhe sjelljen e qytetarëve në zyrat e shtetit në platforma të jetë shumë ndryshe. Të përshëndes. Marrim një tjetër telefonat në studio, urdhëroni. Mirëmëngjes, përshëndetje, ai duket i drejtë vendimit për mbylljen e klubeve të natës apo edhe diskove sipas për koronavirusin. Po të dëgjoj. Na ka marrë që koka erdhi, po patjetër do të mbyllen së gjithë kjo pandemi, duke parë në çfarë ndodhen në pavionet e infektivit, bërtitrat e atyre të smurëve. Po. Të më thanë, çfarë mund të thuash tjetër për lënë ato gjithologët që janë në Sazan Gurja, kompanie, e i caka, Alfred Caka, që djeli të rrimë të rrimë, për mirë thot ato a i doktori, ajo, që mos u mirë me këta, thë se ka me shqipë dhe është e vërtetë, pa najtë të mbyllën, absolutisht. Mm-hmm. Për qështën tjetër, së darim të politika dhe mine, se na djegi që Lul Basha ka që urgjende kishe me shku në Kosovë, më thëmë, kjo e kërkon, që neve së po në digjëm në Edi Rama, shko në Edi Rama, edhe thot, hajde, këtë hikën, atje, më Kosovë, ajo kishe ka që urgjens, kishe një takim që duesh pa tjetër, këtë takim që a ishte a pamë, ishte kodë për qef, a i mund shkonde në bazur ditë, së masë prezis, pa i gjithmon i shmanget bazë vajqimit me Edi Ramën. Qysh me 17 maj që atër, pa nuk ka ata ta kapë, të ta përbaloj do të Edi Ramën, qofte dhe i lirë me të këtë matam, shkuon bashkë me qymi mjespet në telefon, mori edhe Lulbashën, president, se gjitha këto gjirë, me bërë me vrapë, ku vje punët të një tërë, hajde, do me ullë pa, ullë dhe tërezë, pa Rama e pranon, që mos aroni, asë e për dhe nuk ka qenë, për, si që vepron të edhe Rama, që ose ke parasysh, që është në 96, kur humbi pasaj në këqidi, në të qio dhe më shkuar, erdi puna, doli që nuk pranoj fare, edhe ku punë zhjetë dhe presidentit të Bëmir Topit. Papë nuk për nuk u shfare, po bleu votat, po këshu me Bujorshani, po këshu kur vendosim i gjukate ku shërtu, se gjukate datë atër që jemloj,
pa konsensus fare. Okej, okay, mirë. Tjetër, ka tjetër vizion. Mirë zotrit, falenderoj. Falenderoj telefonatën, do të marrim shkurtimisht një tjetër opinion 1 minutë dhe do zhvendosemi me Eldin për qarkullimin e automjeteve këtu në qytet. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, të gjoj shumë mirë, më thuaj të lutem shumë shkurt se momentalisht kemi kohën e kufizuar. Për virusin e kemë fëmijën, a? Po, janë mbyllur këto klubet e natës, disco, nuk lejohet muzikë pas orës 8, më thuaj cilë është mendimi juaj. Po tani, drejta që të mbyllen sepse ministri i shëndetësisë dhe ata specialistë i shëndetësisë, ata rrinë gjatë natën, pigjen tufa. Vazhdojnë infekcioni, kërcet mafjene, për ne i këtë povëllë duhet të kuptoj. Nuk o punë e qeverisë jo, që e bënë për qesë në vetë ajo. E bënë specialistë e shëndetësisë të punë. Tani, kami një sugjerim për të reformë drejtësi, atë jetë drejtë në... Zgjedhore, po më thuaj, shkurtimisht, po. Andi, alo. Po, të gjoj shumë mirë. Ata si do që t'ja bëjnë, t'i bëjnë zirë dhe ta. Në shpijit i bëjnë ata kështu do bëjnë. Pra, ata nuk i do pobële për ne bëjnë ashtu ata, nuk i do pobële ata. Ata pjasin, kush do, ja, konkretisht, kush do rritë deputet, Lulë Basha. Po? Fatmir me Diu. Gjithë ata janë gjithë i kap dekriminalizimi për tjetë ozove drejtësie, po ata nuk ka ozove drejtësie Shqipëria kurve. Okej, okay, mirë zotri, dakor, të përshëndes. Janë gjithë gjarje, gjithë ato dosje. Dakor, të përshëndes, të falenderoj për telefonatën, sepse në këto menem duhet pra që të zhvendosim pak me qarkullimin automjeteve këtu në qytet, çfarë situatë kemi? Dje kishim qarkullim, lëvizje me dinamik, por nuk është ishte krijuar një trafik shumë i madh. Do të kemi edhe Eldin nga Taxi Lux Albania për raport në bërë me dije se çfarë situatë mbi zotron në mëngjesin e sotëm. Shumë rruga ka vajës, momentalisht dukur ka bosh. Eldi, mirëmëngjesi. Andi, mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, se nisi me pamit rrugës Kavajës, momentalisht duket bosh në fakt zona 2 tek pallati me Shigjeta, çfarë situatë kemi në të vërtetë edhe në gjitha segmentet e tjera? Është vërtetë, unë në fakt doja ta filloja me një shembull të mirë me rrugën e Kavajës, andi, jemi me pamit tek ura tek pallati me Shigjeta, ne shikojmë qartë krahun e majtë që vjen gjithmonë drejt kombinatit, është i pastër dhe pa probleme, por dhe krahu i djathtë, vetëm pak probleme, gjithmonë ka rruga tretëshmorë, dhe kemi thënë gjithmonë rruga tretëshmorë dhe një segment që lidh, është aq i gjatë sa lidhet gjithmonë me rrugën dytësore të autostradës, dhe normalisht është një segment që përdoret për devijuar sa do pak trafiku që ndodhet pranë një sheshi sipoja. Pra një shembull i mirë i lëvizjes duhet lidhur paktën qendrën e kombinatit me qendrën, kalojë të paktën mbi 7 deri në 8 semaforandi dhe normalisht na bëhet mundë të japrojmë shpejt pa probleme. Vetëm rruga tretëshmorë dhe krahu i kundërt që udhton drejt kombinatit paraqitet me trafik vetëm në këtë kryqëzim, pra në të dyja polet e lëvizjes paraqitet me situatë trafiku të rëndu të kalushëm pak, por jo problematik rruga tretëshmorët. Por në vjetë përgjishme, Andri, sot jo shumë problematike, vetëm rruga e Tushtit do pak kujtes dita e sotme, sepse do kryem punime. Pra, mjetet do ndryshojt itinerari i lëvizje, pra kush në di këto momente, duhet kjetë kujtes. Pra rruga e Tushtit nuk mund të vazhdojmë sot. Në Unaz, ose rruga Elbasanit fillimisht e lë. Po, Andi, rruga Elbasanit, për moment të paraqitet me pak fluks trafiku, për derisa zona e Sauku deri tek Fakulteti Ekonomik ka pak vështirësi, sepse edhe këtu kemi përsëritur gjithmonë rrezje e shkurtër e një retrozullimi të vogël, gjithmonë krijon problematik. Patjetër dhe hapja e semaforit bën të mundur pra sostimin drejt kryqëzimit me liceun artistik dhe pak problematik është nga kryqëzimi i liceut artistik deri tek bulevardi Perëndimi, pra është një segment i Unazës që bashkohet ky aks kryesor që krijon pak situatë trafiku, pra jo problematik, ne kemi thënë gjithmonë, andi ka një koordinim i disë të partës dhe tendës dhe të hënës dhe të mërkurës. Por sot më shumë problematike dhe se të jetë vetëm rruga të vinë nga ishtë të flora, nuk do vazhdojnë drejtë ministrisë arsitë të andi, për do vazhdojnë djadhës në rrugën Mine Peza. Pra rruga Mine Peza do lejohet me 2 centre. Pra dhe të shkojmë poshtë dhe i dhe kryshtimi rrugës të mbosë, por dhe të gjithemi lartë. Eldi, edhe dy fjalë shkurt lutem për Unazën, një stacion i trenit e kemi në pamje, duke sikur ka disa automjete në qarkullim. Ka një lloj ngjeshje momentalisht.
Po, Andi, është vërtet ka probleme me trafikun, sepse janë të dyja kryqëzime, Jordan Mishë, stacionet dhe Siri Kodra gjithmonë krijojnë situatë trafiku. Ve shikojmë qartë që nuk mjafton koncerti e semaforit, akoma më shumë ne mendojmë që prezenca e policisë rrugore e qëllimshme në këtë segment që kanë problematike, bëjnë mundur pra menaxhimin e këtij të valës trafikut që vjen gjithmonë nga pjesa Unazë, nga kryqëzimi rrugës Don Bosco deri tek zona e farmacisë. Problematika është vetëm deri tek Siri Kodra, rruga Bardhyle qarkullueshme, bulevardi Zhandak në hap sinjalet mira, lëvizje nga zona e Prylit deri tek kryqëzimi rrugës. Por ta mbyllur Eldi. Gjesh Fishta, bulevardi Barancuri janë të kalueshme, pak probleme. Dhe në qëndër, aty ku jemi, kryqëzimi 9-4 me 3 lëvizje, rruga Tiprës, rruga Parikadave dhe vazhdimu në Azvogël, paraqitet me pak trafik, por e kalueshme. 1 mart e qetë ka filluar ani, përveç rrugës Durrësit që do jetë karikuar sot me trafik, sepse devijimi nga Ishkave Flora dhe Mine Peza, me 2 korsie bën pak vështirë lëvizje. Dhe kjo ndihet edhe në rrugën Urani Pano, sepse gjithë vështirësia është e 8 qeluli që devijon djathtas në rrugën e Durrësit tani duke krijuar precedent trafiku ditën e sotme. Ju pyesim, a ju duket i drejtë vendimi për mbylljen e klubeve të natës dhe të diskove në 665 vota që janë deri më tani, pjesa më e madhe dërmuese 81.1% thonë që po, është një vendim i drejtë, 16.8% thonë që jo, edhe 2.1% kanë zgjedhur alternativën, nuk e di, pra nuk e kanë një mendim të saktë. Marrim telefonatën e radhës, votoni në sondazh.tv, komentoni edhe në rrjetet sociale. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Alo, përshëndetje, Adi. Të përshëndes edhe unë, mirë se vjen, më thuaj si duket ky vendim. Për këtë temë së ditës, unë jam dakord me vendimin e qeverisë për mbylljen e lokaleve, por mundësisht të shtohet nga ora 8, nga ora 10 deri në orën 9, jo më tepër. Sepse këto janë qendra të përhapjes së koronavirusit. Po. E para, e dyta lidhje me atë mbledhje e djeshme të Këshillit Politik. Basha nuk mori pjesë. Pse s'mori pjesë Basha? Ishte në Kosovë. Basha sepse ai nuk përballon Edi Ramën përball, nuk e përballon. Nuk mori pjesë Basha sepse ajo Hajdari do t'i tregonte videon të sikse thonë në 2017 i kishte premtuar se në 2020 ishin do të bëhen me lista të hapura. Oh. E treta nuk e pranoi, nuk qëndroi atje sepse desh të shkonte të prezantonte veten si kryeministri i ardhur i Shqipërisë pas zgjedhjeve. Oh. Dhe ai që bëri shumë përshtypje, një kryeministër i ardhur, ai i boni premtimi më i madh që do të hiqte takse në rrugës Kombit. Çfarë është takse rrugës Kombit? Më mori kryeministër, absolutisht një idiotizm e vërtet. Pra, Basha këtë punë e bëri sepse për këto tre arsye që përmenda unë. Okej. Okay. Lidhje me kam diçka me i vërejtje për ju që se pranoni. Dakord, patjetër, më thuaj. Ne jemi të moshuar, na boni shumë pyetje, ne duhet të kalojmë kohën. Ne du me kalukohen, bëni pyjtje, vërshëmi i pyjtje i sërë, i këtë budalishtë, që ti bjerë rrëf botës, ja i shkodroni, si bjeshi Magelloni rrëf botës, por nuk të vetës i edhe venin e nisjes. Nëse Magelloni u këtë në svoj. E tjetër e gjëra, kam edhe diçka për të, më saklim të emision në një zyrë avokatie, a një zyrë probleme pune. A i thot, treko historina, si toga si shkova vjyq, si bona vjyq, nuk janë tema për këtë emision, nuk janë tema për këtë. Dakord, mirë, ne do të dëgjojmë gjitha mendimet e qytetarëve. Të falenderoj, e pranoj vërejtjen, jemi mirë pritur, por qytetarët kanë mendime dhe kanë situata nga më ndryshme, kështu që jemi këtu për të dëgjuar çdo gjë. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, zotni. Të dëgjoj shumë mirë, më thuaj, cili është mendimi juaj? Mendimi jam këtu është. Po, më thuaj. Lëzim Basha të këtë rrike para popëve të jo të shkojke në Kosovë, se gjatë një. Po pëse të më shkojnë në Kosovë? Po s'di të kalim Kosovë, a pa të ledhem se me popën shqiptara, ja. A shkojnë me bo votime në Kosovë, a me bo në Shqipni? Po? He? Të gjëj? Am... Si thotë, ja, shkojnë në Kosovë, a të ranë Shqipni, me përgjigje. Jo, po të gjëj mendimin tëndë, qa përgjigje do? Minimi e më të rejë këtu në Kosovë para popëve, më të qise popë në të mu shkratë që derë, atë hajtë e dalim demonstratë e rejë këne, që i këtë këtë në Kosovë, të këtë atë e balë për balë në dira, me të balë të bashohet. Okej, okay, dakord. Mirë të falenderoj, e guptova mendimin tëndë, të përshëndes për telefonatën, marim edhe një tjetër opinion në studio. Mirë më gjesi. Mirë, sa mirë më gjesi. Përshëndetje, të gjyë shumë mirë, më thuaj.
temën e ditës jam shumë dakord për të vëllë klubet e natës. Do t'i shizdova për barë, do shabe fara, sa da diskretur e rinë poplën e gjitha ta palagjavaj. Zëdri, po mirë, dakord, po ata që punojnë, që mbajnë familjen me të punë? Për atë komisioni zhjetohë, që është ai. Po, shili politik, po. Shili politik, të trejnë. Rama bëni shumë mirë dhe të bëjë shumë mirë të shkën një shdo vlerë e bata dhe të bëjë njësat e hapura. Pa njësat hapura nuk ka zjedhje. Po? A shkën një zjedhje pa njësat hapura. Po për koalicionet, që a mendimi ke këto koalicionet para zjedhore, duhet këtë apo jo? Po koalicionet e por për para. Pra koalicionet të bëjnë... Me njësat hapura. Zëdri, jo, koalicionet të bëjnë para zgjedhjeve apo pas zgjedhjeve? Kjo është diskutim. Pas zgjedhjeve, po desh mu bashku partit, bashkë të futën një partit, zgjedhjeve të bëjnë si kom të vijë zgjedhjeve në i vend. Okej, kjo situata përveç këtyre të klubeve të natës, situata me koronavirusin, të shqetson, e ke marrë seriozisht mbi gjitha këto ditë e fundit që kemi një situatë vështirë? Faktikisht me shqetson se është botërore. Një që nuk e beson këte është budala. Ndërsa, fillë me maska, ke rrit nejët në fshatë, më thakë, unë jam në fshatë, edhe kur dalë në lajë, që me kënë është bio, në marë maskën me vete, ku e di unë që farë ka e një abiti pa dukshëm. Unë jam fshatarë, në shpi, mirë se shpi, nuk kam gjonë, jam malë, jam më kushu. Për dhe kur të kërë një familja, vetëm në i hashti, jam në gjë, unë e ma maskë të veshur. Okej, mirë, shumë mirë bën, maska duhet për dhe. Të falenderoj. Eldin e kemi këto momente në komunikim. Eldit, të përshëndes edhe njerë, jemi sërisë bashku, ka po jo një ndryshim krasuar me lidhjen e parë, që nuk është e kështë një situatë shumë vështirë, por kishtë një lojë dinamike të qarkullimit e do mjetëve. Po anti përshëndetit dhe njëra, aktualisht nuk ka ndërë ndryshim, po me të njëtët parametre jemi, duke filluar me pami nga regjia rrugë në Kavajës, ka filluar pak të shtohet në umër mjetëve, po prapë të sinkronizuar, pa krijuar situatë trafiku, kombinat qëndër, vazhdo në tjetë prodhoj situatë trafiku rruga 3 të shmorët, është një kryzim mjaftë e rëndësishëm për këtë segment kryesor që tjetë kombinatë me qëndër, duke krijuar pak situatë trafiku. Ndërko zonë është bërishit dhe ishmi stomame për të mundur t'ja afrohesh më shpet palatit. Në që gjitha dhe vazhdimi të gjitha kryzime me radh, ishë parë kua të buzave. Në fakt nga lidhja parë ka një ndryshim, është tuar pak numri mjeteve, të pak të në kraun e tjatë në shikojmë qartë, televizja drejt, ishë parë kua të buzave, është kryzimi 4 që vjen gjithmon nga qëndre kombinantit, kryzimi sindetori dhe pjesa tjetër e mbetur drejt qëndrës që arkullon pozitivisht dhe pa probleme. Po ashtu dhe krahu i tjatë, vetëm rruga 3 të shmorët hasë pak vërshësi dhe për cilët pa trafik drejt qëndrës kombinatit. Po ashtu segmenti tjetër, dhe na vinë pamet e rrugës e pasanit ose rruga e dursit anë, por edhe aty pëcuaj se të njët i rritëm me pak qarkullim, duke pilluar zonë e Saukut, Fakultet Ekonomik, më pas kozjatja e semaforit filloj e qikut që është 60 sekonda i bënd mundur, mjetëve të spostohen drejt kryzimit me rrugë e smejt që mani me rrugën puti dhe vazhdimi drejt u nazës, pare qitet me pak trafik, që stilin dhe apar që kështë më shumë lëvishmëri, pra e ka reduktuar rruga Elbasanit në krasim e lidhe par numrin e mjetëve qarkulloj me drejtim qëndrën ose rrugën George Bush. Dërkoj që lëvizit u nazë andi ka precipituar pak, duke filluar nga kryzimit të mbozë farmacia 10, është tuar dhe rruga 5 maje me trafik, në vazhdo të prodhoj trafik një ordan mise, stacioj trini, Silikodra më shumë, por krau që zbret. Pra rruga Reshit Petrele, që fillon nga Silikodra drejt kryzime rrugën e barikadave, është me intensitet lartë trafiku. Ne shikojmë qartë që prezenca e policisë rrugore në kryzim të tërë ka një domethënie, sepse gjithmonë ka vërshësi kërë krahi u nazës, ndërkohë që është artera kryesore që lidhet... I stacioni treni duket me qarkullim në dyja lidhjet, e këmësor po e po ndoshtë të shapër në një segment i bulevardit Zogu i Parë, por vindhe nga bulevardi i ri, pas ka goxha lëviz shumërit, pak të në këto dy lidhje që kemi bërë ne. Po, që i dhe parë, edhe prezidentë e policisë gore nuk ka ndërshuar, pra efektivisht që në
7-49 minuta, pra 8-10 deri këto momente, ai nuk ka lëvizur, çka do të thotë që është problematik kryqëzim. Për mendimin tim stacionin treni është kryqëzimi më i madh që lidh bulevardin e ri. Pra bulevardi i ri fillon anë që ka zonën e institutit bujësor, pra pas Kuqan dhe devijojnë të gjithë për të edhe Jordanisë zakonisht devijon në këtë pjesë gjithmonë mosasi vështësi trafiku deri tek stacioni treni. Pa ka vështësi, por më shumë ande është problematik pjesën e Unazës, duke filluar nga rruga 5 Maj ishte uzina Dinamo. Më sakt, pra tregut që vazhdojnë pjesa drejt Sil Kodës dhe më poshtë drejt rrugës barikadave është e ngarkuar. Ndërkohë rruga Bardhyl në dy kryqëzime të rëndësishme, Kongresi Manastiri dhe Xhatësin bën të mundur të lëvizin mjetet pa trafik drejt Skaj bulevardit Xhandarg, aty ku jemi me pamjet dhe fillon lëvizja nga zona e Brylit. Kryqëzimi rrugës Elbasanit nuk ka probleme. Pra bulevardi Xhandarg zakonisht ditë enjteve dhe ditë Marta dhe ditë e zakonisht andi lëviz lirshëm, por edhe ditë e sotën pra e karakterizon pa probleme. I gjithë segmentit, midis edhe bulevardin që e shvisa që fillon midis bulevardit e Shmërdëkombit dhe Xhandargut, drejt urës Vasilçanit pa probleme, krau tjetër Ilanës, bulevardi Barantrurit i qarkullushët, 1.5 km drejt e zona e Brylit. Ndërkohë una, pjesa Unazës vogël andi vazhdon të ketë situatë trafiku, është e njëta pamje që nga lidhje parë të prodhoi trafik më shumë unë kam thënë. Trafiku në Unazën e vogël Tiranës krijohet vetëm nga linjat e transportit publik. Ndërkohë që ishim i mjaftueshëm kozja dhe semaforit andi, krahasim me lidhjen e parë ka më shpryrje drejt pjesës poshtme, pra mua drejt pjesës Dexhëluli dhe fillimi i rrugës Durrësit është me trafik të rënduar. Ne kemi dy shërbime që po vënohen në këtë pjesë sepse kemi edhe të vinë nga fillimi i rrugës Durrësit. Për të vazhduar Ministrinë e Arsimit ose zogun e zi nuk e kanë të drejtën për të kaluar. Do kaloj te mina Peza në me dy shtense dhe besoj do ketë situatë trafiku vetëm ky segment rruga Durrës që lidh mina Peza me kryqëzimin e Botës. Mirë, ju falenderoj. Falenderoj shumë edhe për komunikim. Edhe të urojë një ditë mbar. Vishim pra me Eldin nga Taxi Lux Albania, por gjithë situata mund të klasifikohet le të themi si pozitive se përket çrregullimit të automjeteve në kryeqytet. Kemi rritur në fund të gjithë hapësirës së programit shtypi ditës dhe ju për mëngjesin e ditës sot. Mendojmë të së bashku dhe takojmë pas pak në fleshin informativ të orës 9. Ju vjonit qëndroni me Report Televizion. Mirë, pas pak rrezë dielli. Ju uroj shikim të këndshëm.